Të dielën e sotme kisha ortodokse kujton dhe kremton të gjithë shenjtorët në mbar botën në të gjitha korat. Kjo diel është dita e triumfit të krishterimit ndaj përndjekjes, persekutimit dhe martirizimit. Shenjtorët janë heronjë të besimit. Ata me heroizmin, guximin, paqen, gëzimin, mirësinë dhe dashurinë deri në sakrifikim, treguan dhe shpallën besimin e tyre të palëkundur ndaj Perëndisë. Apostull Pavli në pjesën e apostullit që lexohet sot, rrëfen torturat e tmerrshme që pësuan martirët e kishës për shkak të besimit të tyre te Krishti. Ata u burgosën, u vranë me gurë, u sharruan, u torturuan, vdiqën prerë prej thika. U prën kokën e të gjitha këto i pësuan për dashurinë e Krishtit. Këta shenjtorë pohuan Krishtin me fjalë, me vepra dhe jetën e tyre duke u martirizuar. Të gjithë shenjtorët që kremtojmë sot janë dëshmi se njerëzit e të gjithë korave i takojnë Perëndisë. Për 2000 vite, kisha është vaditur me gjakun e martirëve. Kjo është dhe arsye përse të krishterët ortodoks i nderojnë dhe i kujtojnë shenjtorët. Ata janë si një farë orientues për të drejtuar njerëzit të Perëndia. Të krishterët ortodoks nuk i adhurojnë shenjtorët. Adhurimi përket vetëm Perëndisë triadik. Shenjtorët nderohen për jetën dhe veprën e tyre dhe besimtarët ftohen të imitojnë ata për të bërë të ngjashëm me ta sipas hirit. Dita e sotme përcjell mesazhin e rëndësishëm se të gjithë njerëzit janë të ftuar të bëhen shenjtorë me hirin e Krishtit.